A jeni mirë ju publiku sot të në studio? Po ju këte i zjeni? Jo po, po s'jeni? Okej, okay. A mund të bëjmë diçka bashkë, duat të qoni pak të gjithë në këmbë? Qo dhe skuadra ku verdhë në këmbë? Bravo! Ju dëgjoj pak të bëjmë gjithë një. Io! Ju! Uo! Edhe ju prap! Io! Energjia ndjehet, energjia ndjehet këtu në Play. Shumë faleminderit për çdo video dhe mesazh që na keni dërguar. Ju dua shumë. Faleminderit që qëndroni me ne çdo të premte në kanalin Kids, duke ndjekur emisionin Play. Jeni më të mirët. Ndjekim një përmbledhje nga puntata javës kaluar. Kthehemi shumë shpejt këtu në Play. Kuqe! Dy! Tre! Sa është raporti i milingonave me njerëzit? Skuadra Kuqe! Dhe përgjigja është sakt! Dojën, Kërmili e ka fituar skuadra e Kuqe! I love you when you call me señorita. Fituesi është skuadra Kuqe! Ftojmë në skenë dy herë kampionët në fuqi, skuadrën e Kuqe! Prel! Belina, Joel, Mimoza dhe... E dhe njerë të të po mirë. Tjelo me dy duar, pa tjetër. A jeni mirë sot? Po! Dhe që është okej? Po! Do fitoni dhe sot? Po! Okej, me qëtësi, marën pak frymë. Okej, okej. Por kush më thot nga ju, qa ju kanë thonë ke shkolla, duke qënë se jeni dy erë kampionët në fëqë? Kemi bo fest! A ti të gjoj pak me rafë, më të fajtë që e. Kemi bo fest, me po një zisha. Ju bu një zysha fest, ishte dyjer kampionet në të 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 gjërat pina për të ngërën? Aha, kishte patatina, pizza, tort, patatina, gjithëm, sup me brokoli. Sup me brokoli? Je hëngre? Je. Po gjithë tjetër? Kaj. Që në tha zysha në të të? Shumë një qeni dyjer fituise, se shtirin, edhe dy faqe me gjuhen edhe... Suksese, kaj. Po në i notë mirë, ju dhami që jeni kampionet? Jo, po! Ato duhet të meritoni dhe. Po familja është dojgjë okej. Si shkoni kërë, qa do të thot tjetë kampion, ti eshë kampion për ju? Bas! Qa do të thot tjetë kampion? Ti eshë bas! Jarë o Eli, e kuptoj. Qa do të thot tjetë kampion dujë? Danot! Qa është mbreti botës? Tiron si vjetër edhe danot. Tiron si vjetër edhe danot. Po, Gjohet? Bos! Qa do të thot tjetë bos, po tjetë dujër kampion, no? Se e dujër kampion. Belina ti si kupton, qa është për ty? Në që ose shikon televizor, shikon dhe në rrugë, të të kjo ka që nga ti. A, do me thëmë bëhesh i njohur? Po. Njerëzit, do fillojnë, do bëjmë fotografi me ju. Hajde, bëjmë një fotografi bashkë këshu, që eshim pak të gjithë që, shikon nga kamera. Okej, ju dua shumë. Hajde. Por ju nuk do t'jeni vetëm sot. Si shdo javë për batë jush, do t'jetë një skuadër tjetër. Ndjekim klipin! Në studio, skuadrën e verdhë shkolla Faik Konica. Juri me flet, Juri. Bravo, Aleksandr, si jemi, se ke ardhur si grit. Përshëndetje. Eni, Darla, përshëndetje, si jemi.
dhe e Juri që Juri me flet. A jeni okay sot? Të gjë mirë? Të relaksuar? Pa. Gati për të fituar? Pa. Çdo gjë okay. A ti bën një pyetje? Prit, ti shikoj pak këtu. Shikojni pak shokët që keni përballë. Kush mendon për ty që është më i fortë nga skuadra kuq? Ke një emër? Është Joeli, Mimoza, Reueli, Belina dhe Klaeli. Kë mendoni që është më i fortë i skuadrës kuqe? Kush ka një përgjigje? Më thuaj të lutem? Joeli. Joeli është më i fuqishëm i skuadrës kuqe. Shumë mendon. Më thuaj Darla? Më mund të bjerë Mimoza. Po. Ajo. Belina? Va. Belina. Ke ti një emër? Belina dhe për ty, po më thuaj. Klaeli. Klaeli. Ai është më i fuqishëm i skuadrës kuqe. A ti u pyes dhe pak ju? Ju komendoni që është më i fuqishëm i skuadrës verdh? Asnjëri. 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 Po, gjithë janë nuba. Gjithë janë? Eni. Nuba. Po. Un Eni. Bravo. Enin mendon? Më thuaj. Un Eni. Edhe ti Eni, ti Reuel, ke një shok që është shefi? Sa asnjëri s'm zgjon. Nuk ke konkurrencë ti. Okej. Po blisë sa jam gjeni mu. Pa humbur kohë, kalojmë direkt tek loja e parë. Është një lojë fantastike. Më pëlqen shumë. Ajo vjen nga Australia e largët dhe është loja kanguri sigleta. Loja kanguri do të luhet nga të gjithë kangurët e të dyja skuadrave. Nga starti në finish, kush mbaron i pari rrugtimin nga skuadrat në 60 sekonda, shpallet dhe fituesja e lojës. Jemi gati për lojën kanguri. Play! Deri te finishi. Okej, okay, bravo. Heqim, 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 tesim, heqim, tesim. Jo, pak puc, na duhet pak puc, del në fund. Pak puc, del në fund. Gati. Okej. Okay. Kush e mbaroi në fund, bravo. Jeni shumë të mirë. Hajde publiku, japim zemër skuadrës kuqe. Skuadra verdh. Okej, okay. Kush e mbaron në fund? E pse or deri në fund, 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 deri në fund. De loja duhet deri tek finishi atje. Shpejto. Po, janë të fundit, janë të fundit. Jo, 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 jo. Skuadra e verdh shpallet fituesja e lojës kanguri. Ne kemi një numër special cirku. A ju pëlqen cirku ju? Nuk e dëgjova, ju pëlqen cirku? Okej. Okay. Ata janë dy vëllezërit akrobat nga cirku i Tiranës, Artan dhe Arnold Balla. I presim me një duar dorkitje. Thank you.
Kam si jeni mirë? Normal jeni, du prek pak. Ka kotë ka vara. Faleminderit shumë. Faleminderit. E meritojnë një Eduardo Kitty tjetër, si ti. Bravo. A kam shanse unë të bëhem edhe unë si ju? Po besoj për një 40 vite, po. Ka për 20 kishim... vjet mund të bëhem edhe unë si këta. Okej? Okay? Themi shumë faleminderit. Doja të bëja dy pyetje si fillim. Sa kohë ke keni që merreni në cirk? Sa kohë? Unë 30 vite. Shumë pak. 30 vite në cirk. Po. Dhe unë ta di sa vjet që jetë lutëm? 23. Qa thot kë? Ka 30 vjetë që merë në qirkë dhe është 23 vjetë. Kam punu me orë shtesë, prenda. Ke punu me orë shtesë? Okej, okay, po vlaj, unë të regosh pak të lutëm? Unë kam 25. 25, edhe je... Sa vjetë? Unë 18. 18. Nuk la dalë në logaritë, por s'ka problem... Pa dhe unë si vlaj, kam punu me orë shtesë. Kemi punu bashkë. Okej, okay, faleminderit shumë dhe për përgjigjen tënde shumë të sinqertë. Si ju duket studio çuna? Për mendimin tim, studio është shumë e bukur, një atmosferë pa parë këtu brenda. Suksese. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Një pyetje tjetër kam për ju, të dy. A do më ndihmoni me një lojë që ne kemi këtu sot? Patjetër. Është një lojë bonus. Me kënaqësi. Sigleta për lojën bonus. Loja bonus luhet nga dy pjesëtarë të secilës skuadër me sy mbyllur. Do vendoset muzikë. Kur muzika ndalon, duhet të uleni në tre stolat që janë këtu përballë jush. E kuptuam lojën? Okej, okay, jemi gati ta luajmë. I mbyllim syt. Sigridit dhe Enit nga skuadra Verdh, Imozës dhe Klauelit nga skuadra Kuqe dhe Sigridit dhe Enit nga skuadra Verdh. Hey, hey, një sekund, do kërthejmë bashkë. Mbaje pak aty në pozicion, se s'ka filluar akoma loja. Jemi gati për lojën. Play! Kërceni, duhet të kërceni në përvënde. Ashtu si qeni, duhet të kërceni, pastaj kur muzika ndalon, ju duhet të kërkoni stolat. Ashtu si qeni, kërcen. Kërceni dhe ju publiku, bashkë me mua. Eve ju. Duhet të kërceni? Duhet të kërceni të dyja skuadra, dhe skuadra verë dhe skuadra kuqe? Okej, okay, kërcem, jo me mua. Okej, okay, stop. Duhet i kërkoni, duhet kërkoni stolin. Bravo! Faleminderit Sigridi, mund të shkosh në me skuadrën tënde. Një duar të kitë për Sigridin. Okej, okay, mbylleni syt. Mbylleni syt prap. Mbylleni syt se është prap. Është prap. Okej, okay, jemi gati. Hajde Kael me mua. Hajde jeni me mua. Hajde dhe Mimoza po heqim një nga stolat. Jemi gati. A jemi gati? Okej, okay. Play! Oh. Duhet të kërceni! Kërceni sikur është kënga juaj preferuar. Skuadra duhet të kërceni. Kërce. Duhet të kërcesh. Stop muzika. Okej, klar. Apa, do lapa, kush është që e unë brapa? Krael! Unë dhe! Shumë urime! Hajde në fundet. Jemi gati! Sfida fundit është Eni dhe Mimoza. Hajde me mua. Hajde me mua, Eni. Hajde me Mimoza në këmë. Bravo! Jemi gati! Skuadra e kuqe! Kemi
dy finalistët dhe lojës bonus, Mimozën dhe Enin. Jemi gati? Mimoza! Play! Kërceni, duhet kërceni, goca dhe mos shikoni, ju lutem. Mos e ngrini kokën sipër. Sa po u bë një aksident? Duhet të kërceni. Bravo dhe Mimoza kërce. Okej, ashtu, bravo. Okej, kërcejmë, sepse muzika s'ka ndaluar akoma. Kërceni goca, prapë të një aksidenti vogën. Stop muzika! Fituese e lojës bonus. Faleminderit dhe çunave cirku Tartani dhe Arnoldit. Një duar do kitë për Tartani dhe Arnoldin nga cirku. Faleminderit shumë.